Përshëndetje vlezër edhe motra shqiptar, në radhë parë nga thellësia e zemrës, ju uroj një Ramazan të begat, Ramazan të lehtë, Ramazan të pranuar dhe Ramazan i cili do ta kënaqë Zotin ton dashur, Zotin e gjithësisë. Do të jemi çdo ditë së bashku në këtë Ramazan me një temë specifike, me një temë e cila është tema, mund të themi, më e bukur e Kuranit, me gjithë se Kurani vështirë se mund dalosh një pjesë të saj nga i pjesë tjetër, por ne do të flasim gjatë gjithë muajt Ramazanit për gjigandet e mëdhej, gjigandet e mëdhej të profetësisë, për pejgamberët edhe për profetët e të madhit Zot, duke filluar nga njeriu i parë dhe i dërguar i parë Ademi, edhe deri sa të na mjaftoi koha, ndoshta jo gjithë pejgamberët e Kuranit famlart, pra 25 gjigandet e mëdhej të profetësisë do t'i përmendim deri në fund të Ramazanit, në qofë se Zoti në lejon të jetojmë, por do të përmendim ato, mund të themi, më të mëdhejt, dhe nga të mëdhejt prapë nuk do të dalim detaje, po do të përmendim ato që janë kryesoret. Në të vërtet, këto ditë së bashku, do t'i ndajmë me motrën tonë Entelën, edhe me vllajën tonë Abdujin, të cilët bashkarisht do të ndajmë temat e Ramazanit. Në fakt, është gjithmonë kënaqësi e veçantë. Ne me Hoxhën Elvis Naçi diskutojmë gjithmonë që përveç të ushqyerit të trupit, ne duhet ushqyem në vazhdimsi dhe shpirtin, edhe është një muaj i madh që ne mezi po e presim. Lutemi Zotit që ta gjejë shëndoshë mirë edhe t'ia marrim gjithë bekatit. Për gjithë që ata që po na ndjekin, unë quhem Entela Hidri, jam pedagoge e shkencave të komunikimit, jam gazetare prej më shumë se një dekadë gjysmë dhe publiciste në fushat sociale e një sër numri të madh publikimesh. Në bashkëmoderim do të jem me Abdusamet Kurën, i cili është pedagog në shkencat e teknologjisë së informacionit dhe programimit në disa universitete ndryshme, ka kontribut në këtë fushë në lidhje me sisteme ndryshme programimi. Abdusamet, mirë se ka ardhur në këtë cikël. Vetëm harumi gjë për Abdujin, mendoj unë që e njeh dhe mirë Kuranin apo jo? Mendova ta thoja në momentin që do futeshim te surat e Kuranit, që Abdusamedi është edhe hafiz Kurani dhe besoj fort që për këtë muaj kjo është vlera më e madhe që një qenë mund të ketë. Si është Kurani? Kur vjen Abdu, kur vjen muaj Ramazanit, është edhe muaj Kuranit, kështu që ato që e dinë gjithë i jepet i shans që ta lexojnë si është, memorizohet më shumë. Kurani njihet në muajin e Ramazanit, ka vlerën e tij më të veçantë. Edhe Zoti është përblen shumë fish, dhe më thënë, ledzimin e Kuranit, muajnë e Ramazanit, dhe besoj që ai personi cili mundohet që ta mësoj, ose edhe vetëm ta ledzoj, do shpërblehet shumë dhe do të ketë shumë më të thjeshtë. Ne që e njojmë që Kuranin pak më specifikisht, të Entela, se gjithë muslimanët e muslimanët e njojmë, por ato sure që i dim nga Kurani famlar, në ndimon shumë, apo jo Abdu, muajnë Ramazanit, që të tiri përsërisim, se jo e gjithë koha është në dispozicion gjatë gjithë vitit. Muaj Ramazanit është edhe muaj memorizimit ose ri memorizimit të fuqishëm të Kuranit famlartë. Nga njëherë nga zëllehem dhe ndje mëshirë në Zotit e pjesa që edhe profetet në të kaluar në tyre kam pas sfida, kam pas prova. Do t'i sugjeroja të gjithëve atyre që agjërojnë edhe atyre që besojnë të madhin Zotit, ka ardhë muaj mallnushëm që qëllimi kryesori Ramazanit është që ne të marim drejtimin e jetës. Shpesh herë jashtë Ramazanit, njeri është i dyzuar. Nga jërë gjykon me mendjet këthjelët dhe me urdrat e të madhit Zot, nga jërë e merë pasioni, epshet e këqia, veset, edhe njeri u filon dhe vion. Pra ndaj, për këte arsye, Ramazan mund të themë që esenca e ti, Entela Abdu, është që neve të marim timonin edhe frenat e jetës tonë, sepse shejtani mallkuar, veset, kotësia, mashtrimet e kësaj bote, bëjnë që ne shpesh herë na humbi busula, na humbi orientimi vërtet i rrugës së gjithë fuqishmit. Për këtë arsye i madhi Zot, duke e ditë natyrën tonë, e ka sjellë muajin e Ramazanit. Gjithë esenca është që në muajin e Ramazanit, Zoti i ka dalluar disa gjëra nga disa tjera. Dhe ka dalluar muajin e Ramazanit me muajt e tjerë për shkak të begative të shumta që ka derdhë mbi të. Në të do të gjejmë faljen e Zotit gjithësisë, në të do të gjejmë fitimin e xhennetit, që është gjëja më e madhe që mund të arrijë krijesa njerëzi. Do të ruhemi nga dënimi i atyre që do të dënohen për shkak të padrejtësive dhe krimeve. Në të njëjtën kohë është muaji që pranohen lutjet, është muaji në cilën Zoti gjithësisë derdh begatit për njerëzit e tij. Ai i cili nuk agjiron, Zoti s'ka nevojë për të. Ai i cili nuk agjiron dhe nuk i merr begatit e këtij muaji, vetëm ai ka humbur. As Zoti gjithësisë nuk humb asgjë, as besimtarët që agjirojnë nuk humbin asgjë. Kështu që në këtë dimension shpresoj që edhe besimtarët e tjerë ta kuptojnë ashtu siç është më të vërtet muaji i Ramazanit.
do bashkëndajmë një klip, sepse ne dim shumë mirë që Ramazani shkon bashkë me punë të mira, bashkë me punë të bamirësisë. Le ta ndjekim klipin që do të lançohet tani dhe rikthehemi përsëri në studio. Agjëroni këtë vit? Po. I sa ti vit është ky që agjëron? 3. Unë e kam tash dikun 72 vite, e për mi 60 vite që agjëroj. Nuk i kam numëruar shumë mirë, për i gjashtim në të uket. E sa vjetë që ti? Unë jam 22 vjeqë. Pra ke që 16 vjetë? 16 vjeqë, po, po, po. Ma di që 15. Të Ramazan është Ramazani 4 që të do agjeroj? Ua, pa tjetër, ishë unë jam 83 vjeqë, por edhe se vjetë, do t'i arrim se zbanë. Lume që agjeron. A agjeroni? Po, agjeroj, prej 10 vitesh. Po, agjeroni këtë vit? Po. Sa vite keni që agjeron? Kam rreth 15 vjet. Do agjërosh këtë vit? Po sigurisht që po. Sa ke vite që agjëron? I 30. 30 vite që agjëron? Po. Si kanë qenë? Shumë të lehta. Sa e ti vite që agjëron? I pari është. I jam i vonshëm. Falë Zoti. Unë kam që në klasë të 7 që agjëroj gjithë muaj. Ka agjëruar nga një? 10. Ka qenë për herë të parë. Po tani vetëm do të pata ne problem se nuk ka shans ta lëmë. Për sa vite keni që agjëron? 6 vite. Do agjërosh këtë vit? Po. Sa ti vite që agjëron? Në tretë. Çfarë ndjesie përjeton gjatë muajit të Ramazan? Paqen. Një ndër ndjesitë më të bukura, më të magnitshme që kam ndier ndonjëherë. Agjërimi është sprov për të gjithë ne, po agjërimi të mëson se ti je i durueshëm. Të agjërosh për Zotin e gjithësisë do të thotë që nuk ka kënaqësi më të madhe për njeriu. Për shpirtin e njeriu. Është një ndjesi që nuk mund të përjetohet muaj të tjerë, ka një devotshmëri më të lartë. Dhe normalisht që edhe përkushtimi është më i lartë në këtë muaj. Mirësitë janë më të mëdha. Zoti ua lehtësoft, ua pranoft. Cilat janë ndjesitë që përjetoni gjatë muajit madhërisëm të Ramazanit dhe gjatë kohës që ju agjëron? E ndjem veten krenar se jemi musliman. Që ti jesh musliman duhet të agjërosh. Që ti jesh musliman duhet të falësh 5 vakte. Dhe kemi besim shumë të madh te Allahu i madh. Allahu na ka krijuar dhe te atij jemi. Muaj Ramazanit ishte i vetmi muaj që më ka dhënë gjatësi shpirtërore. Unë kam qenë bigjoxhi, kam pasur shumë bigjoxh, luajmë lek shumë. E lash momentin që fillova me agjëru. Dhe më sa kohë shqyr zotë dhe i lash gjitha, kam filluar kam lënë alkoolin. Elhamdulillah kam rreth një muaj që filloj falem, do të vesh Allahun para çdo gjëje, po nuk vura Allahun e i humbur. Çfarë lloj drejtimi që të mbash? Lexoni Kur'anin, mësoni dhe ktheheni te Zoti se kjo është rruga vetëm e shpëtimit. Pse mendoni që Zoti e ka bërë obligim agjërimin? Sepse kjo është një ndër shtyllat e islamizmit. Ka bërë obligim për me pastru vetë. Sepse njeriu ka detyrim ka si Allahu, jo më agjëno, po më i bë të gjitha pesë shtyllat. Në prapë se prapë këna bërë shumë pak për Allahën. Mendoj se Zoti ja ka bërë obligim agjërimin është që ne të krijojmë empati për njerëzit që ndoshta nuk i kanë gjithat mira që ne po përjetojmë dita ditës. Agjëroni dhe ndjejeni me shpirt sakrificën e këti muaj dhe madhështin e këti muaj. Gjithashtu dhe mundoni të bëni sa më shumë veprat mira sepse vlerësimi është shumë më i madhë. Po dhe për me kulturën islame, asë njëherë s'do vuj, asë njëherë nuk do bjerë ngrimin, gjithmonë do triumfoj. Si që ndoqëm dhe klipin, edhe shikuesit po na ndjekin, arrin të kuptojnë një gjë që niveli i mirë i besimtarve bën atë përgatitjen e mirë, le të themi, për startin, por kur fillojmë mendojmë se si ka ardhur besimi te njerëzit, kthehemi pastaj te si është krijuar njeriu i parë. Dihet tani nga shumica e besimtarëve dhe muslimanëve që njeriu i parë dhe mund të themi dhe i dërguar i parë është Ademi alayhiselam. Ishte i fundit nga krijesat, por i pari për nga vlera. Dietarët e Islamit kanë thënë pse Zoti i Gjithësisë mbasi krijoi gjithë universin në një mënyrë tepër madhështore. Së fundit fare mbasi i krijoi edhe universin dhe të gjitha gjallësat dhe pastaj specifikisht e krijoi tokën. Tokën sinkronizoi miliarda gjëra që të funksionojë dhe kishte vetëm një qëllim. E krijoi tokën për t'ia nënshtruar njeriu. Tani mbasi ishte bërë gjithë ky spektakël i madh, universal dhe toksor. I madhi Zoti qofshin fal, solli krijesën e tij të dashur. Solli njeriu, i cili emri i tij ishte njeriu i parë Ademi alayhiselam.
pra paqja e Zotit qof mbi të. Për të tregu vlerën e njeriu që ne duhet ta kuptojmë gjithë. Neve në publik kemi vajza dhe djemtëri. Duhet ta kuptojmë gjithë secili prej nesh që Zoti na ka dalluar shumë. Zoti i gjithësisë na ka ngritur shumë. Zoti i madhërisëm na don shumë. Sa ai që t'jep kaq shumë sa na ka dhënë ai neve ka dashur me tregu vetëm diçka që na vlerëson. Kurani thot entel o lakat karam na bani Adem, e kemi nderuar shumë birin e Ademit. Pra Ademin edhe gjithë njerëzit që lindën janë të nderuar te i madhi Zot. Vetëm në një rast humbim ne. Kur ne nuk e duam më veten tonë. Pra Zoti na don, tokën na nënshtroi, mbasi i krijoi gjithë krijesat e tjera dhe i nënshtroi për njeriu e krijoi Ademin, pra njeriu që jemi dhe ne sot e kësaj dite që po jetojmë, dhe në të njëjtën kohë ai e shprehu dashurinë e madhe që ka për ne, kujdesin e madh që ka për ne. Po ta shikosh tokën në cilën ne jetojmë, ka thënë kam krijuar atë si djep për njeriu. Çfarë është djepi si kontekst? Është djepi do të thotë një vend ku rrin kush, fëmia i vogël. I cili sa ka lind, ka nevojë që të ketë një vend i cili sa më i kujdesshëm, sa më i butë, sa më i dhëmshur që të rritet fëmia sa shumë i brisht. Dhe njeriu në tokë do ishte shumë i brisht nëse Zoti s'do ishte përsos tokën kaq shumë sa e ka përsos. Janë miliarda gjëra që janë sinkronizuar që të ketë jetë në tokë. Sepse në sistemin diellor në të gjitha planetet s'ka jetë. Në univers vazhdojnë shkencëtarët të kërkojnë nuk ka jetë, pse duan sinkronizuar miliarda gjëra që të shfaqet jeta. Dhe mbasi e bëri këtë spektakël, Zoti i gjithësisë e krijoi Ademin alayhiselam. Etapa e dytë që tregon dhëmshurinë, që tregon dashurinë, që tregon sa na don neve i madhi Zot, nuk mjaftoi vetëm kjo e para. Ky ishte spektakli i parë. Spektakli i dytë, i madhi Zot mbasi e krijon Ademin, i thot engjëve dhe parisë engjëve të lartë, jo gjithë engjëve, sa të janë me miliarda, me triliarda dhe madhrojnë Zotin gjithësisë dhe kryjnë funksione ndryshme në univers dhe jashtë saj. I madhi Zot thirrje elitën e madhe të engjëve, thirrje Xhebrail Eminin, Mikailin, Israfilin, edhe engjëjt e tjerë që janë elita e lartë, brenda këtyre ishte edhe shejtani mallkum, i cili ishte në atë kohë në rregull dhe ishte jetonte me elitën e lartë të engjëve. Dhe mbasi e krijoi Ademin, mbasi ja nënshtroi tokën dhe gjithë universin, mbasi i tregoi se sa i mirë është ai me njeriu, i tha parisë së madhe të engjëve bëni sejdë. Sejdë është madhërimi më i lartë që ne i bëjmë Zotit, por engjëjt edhe iblisi, shejtani ishte për t'ia bërë për respekt, jo për adhurim. Ne ja bëjmë Zotit gjithësisë. Vëllezër dhe motra që na ndiqni edhe që jeni këtu bashkë me ne, nuk ka gjë më të bukur se sa t'ia bësh Zotit sejdën. Pra ti nënshtrohesh kujt? Vetëm Zotit. Ka njerëz që thonë, jo, më nuk për ulem unë. Qofse s'do t'i për ulesh Zotit gjithësisë, do i për ulesh pasionit tënd. Qofse s'do i për ulesh pasionit tënd, do i për ulesh njerëzve të tjerë. Prandaj kush i për ulet Zotit si për ulet askujt më, kjo është identiteti, pavarësia, kuptimi më i madh i kësaj bote. Dhe Zoti gjithësisë entel i tha engjëve për të tregu vlerën e njeriut, bëjni sejdë Ademit. Pikërisht jemi në surën Araf, në ajetin 11, ne ju krijuam, pastaj u dham formë e u tham engjëve, për ulin në sejdë Ademit. Të gjithë ju për ulën përveç iblisit, a i nuk ishte nga ata që u për ulën. Qëfar ndodhë, janë dy gjëre interesante. Zoti i thot engjëve dhe iblisit bashkë me të, po iblisi, shejtani nuk ishte për engjëve. Shejtani është i krijuar dhe është prej gjindve, kurse engjët janë të pagabushëm. Prandaj dhe ishte dallimi. Engjët ishte e sigurt që do t'i bënin sejdë Ademit për respekt, sepse engjët janë krijuar ndryshe nga ne. Engjët nuk thonë që edhe mund ta bëj dhe mund mos ta bëj. Mrekullia e asaj që e bëj dhe se bëj është e njerëzve dhe e xhindve. Shejtani mallkum ishte nga grupi tjetër. Çfarë ndodhi? Gjoja më e frikshme në lidhje me iblisin apo me shejtanin, entela është kjo që mund të jesh afër Zotit, po duhet të kesh shumë kujdes. Çdo, për shembull, ne do agjërojmë muajin e Ramazanit, edhe do jemi gjatë gjithë muajit me Zotin ton. Kush mund na e shkatroj këtë? Se njeriu t'i gënjen mendja sikur ç'po bën. Nëse neve të agjërojmë muajin e Ramazanit, faleminderit Zot. Po nëse muaji i Ramazanit do themi pasaj që unë jam njeriu më i mirë dhe unë nuk ka tjetër si puna ime. Do të filloj këtë njajapi mend i madhsi. Ta shohim një që nuk agjëron me përshmim, apo një që agjëron po mund të bëjë ai gabim, themi ky s'bën, këtu nga agjërues kthehesh në shejtan. Shejtani mallkum çka gabimi bëri? Bëri gabimin e mendimadhësisë. Ai kur e pa Ademin, e ishte llastuar me të mirat e Zotit. Zoti ai bënte në një vepër të mirë e kishte afruar deri në elitën e engjëve dhe ai nuk kuptoi diçka. Që kur të ngren Zoti, duhet i thuash faleminderit Zotit. Ne çfarë bëjmë sot? Ka shumë njerëz që si e bëjnë. Abdu, ngrehen, bëhen të pasur, bëhen me pushtet. Kanë diçka në dorë. Në fillim mund të thonë që madha Zoti, sa i harrin këto gjona, i harron Zotin, familjen, gjithë dhe bëhet mendje madh. Sa ka njerëz që janë normal,
pastaj kapin një post saktuar, arrin diçka në jetë edhe çfarë bën? As përshëndetje s'japin më. Pra ky nga njëri normal u kthyn shejtana, e di pse? Sepse ky mendon tani që s'ka nevojë më për Zotin. Ky mendon që Zoti ishte mendim fillim që e ka ndihmuar, po ky ka ndihmuar se është i mençur vet, ka shkuar vet përpara. Iblisi humbi apo shejtani humbi prej kësaj, sepse kur Zoti i tha bjerin në sesh dhe Ademit, ai duhet thoshte po Zot atë që urdhëron ti, atë që e lartëson ti, e din ti, atë që e poshtron ti, e poshtron ti, atë që e furnizon ti, e furnizim ti, atë që e varfron ti, e varfron ti, atë që i jep pushtet, ja jep ti, atë që ja merr ti. Po ti et ky koncepti ne nuk kemi asnjë smirë si përfaqen e tokës. Sigurt i kishim dëgjuar edhe ta jetë në gjuhën e bukur të Kuranit, në gjuhën arabe. Po, Abdu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين Ta kishim përkthyer për gjithë ata që nuk janë njohës të gjuhës arabe. Po, shumë. Allahu tha, çfarë të pengon ty të mos përkuleshe, kur të urdhërova? Ai u përgjigj, unë jam më i mirë se ai. Mua më krijove nga zjarri, kurse atë e krijove nga balta. Ktu nis pikërisht ajo kurësia. Qinafi më i madh që mund të bëjmë ne është, unë jam i bardhë ti je i zi. Unë jam i bukur ti je i shëmtuar. Unë kam pushtet ti je pa pushtet. Unë jam dikush ti je askush. Kush e bën këtë, është bo shejtan. Në këtë veprim, jo bo shejtan në të përgjithshme në vetë. Pra ka bëj gabim shumë të madhë. Kur Zoti i tha, engjeve dhe iblisit, shejtanit mallkuar, bëj një sesh dhe ademit, mbaro historia. Kush je ti, ti thush Zotit gjithësisë, që unë jam më i mirë, se sa i, që do thotë që Zoti që e dha këtë urdhër gaboj, pra i gjithë dishmi, i gjithë pushtetshmi, ai që krijon gjithë universin, ai që ka dijen e pafundme, i thotë diçka e bëu dhe ajo bëhet, ai gaboj, kurse shejtani mallkum ishte më i zgjuar dhe i tha, unë jam më i mirë se ai, pse ti bin sejdë. Dhe këtu filloi për herë të parë që një krijesë të mëkatoi ndaj Zotit gjithësisë. Dhe për këtë arsye, themi ne dhe ka thonë pejgamberi jon, kush ka një grim së mendje madhsi, kush është mendje madh, nuk e shijon erën edhe vendin e xhenetit. Për këtë arsye, Islami na mësoi që të largohemi nga mendje madhësia, nga lakmia, nga xhelozia, nga urrejtja, nga cmira. Kush i largon këto 5 komponent, zemra e tij do pastrohet. Çfarë të bëjmë përveç këtyre? Të bëjmë sa më shumë që të kemi mundësi vepra të mira. Dhe muaji i Ramazanit është muaji i veprave të mira dhe unë me çdi entel kanë bërë, më duket, stafi gjëra të bukura. Jemi në një vizitë në këtë muaj të bekat për të gëzuar edhe familjet tjera ashtu si Zoti na gëzon edhe na mëson ardhmën e këtij Ramazani. Le ta ndjekim sërtin dhe rikthehemi përsëri në studio. Sot jemi nisur për Tenena Mova. Ajo ka kontribuar në xhami për shumë vite. Ajo është një besimtar shumë e devotshme dhe agjërues e shumë e mirë. Ajo ka rritur, ka edukuar dhe ka nxjerrë një dy vajza, dhe pse nuk ishin vajzat e saj biologjike. Shkojnë ta takojnë. Urdhëroni, një serdhët. Voza, mirë se në gjithë. Faleminderit, zemër. Allah ka shpërblet që e gjithë të shpintime. Faleminderit. Moza, shumë faleminderit që na ke pritur në këtë fillim Ramazani. Jemi shumë të lumtura që jemi të këty sot. Ndërsa unë jam shumë e lumtur që e mu që shpintime.
kam emocione, edhe është kënaqësi e madhe, sepse ti je muslimani do të thotë që ke shpinën tonë plot, e ke zemrën plot. Pra kjo është e bukur e islamit, që i bashkon njerëzit nga duku janë si janë dhe na bën një ish bashkë të gjithëve. Dhe Allahu inshallah na ne pranoft duat, ne pranoft Ramazanin dhe kështu qofshim për herë bashkuar. Duhet që islami vërtet timi të bashkuar. Vajzat kishin shumë dëshirë kur morën vesh për historinë tënde dhe që ke rritur dhe ti dy vajza, pavarësisht se s'kan qenë vajzat e tua biologjike, po i ke rritur, i ke nxjerrur në jetë sikur ti jesh nëna e tyre. Çdo gjë që na jep Allahu, që është provë, ne duhet që ta pranojmë dhe ta kalojmë me shumë lehtësi, sepse mbrapa vjen e mira, mbas vështirësisë vjen lehtësimi, thot Allahu. Dhëm këto gjëra i kanë kaluar në jetë. Ke qenë dhe vazhdon të jesh një besimtare e mirë e devotshme. Alhamdulillah. Shqyr që Ramazani na gjeti mirë gjithëve bashkë dhe përveç kësaj, një dhunti tjetër që ke është që sillesh me njerëzit me një butësi dhe me një sjellje shumë të ëmbël dhe gjithkusht të takon të do shumë. Më keni kënaqur ju mua që mbush shtëpia. Vallahi është gjë më e bukur. Ja kjo është dhurata më e bukur nga Allahu. Ne gjithë bashkë këtu sot deshëm dhe të bëjmë ty një surprizë të vogël. Nuk e di, besoj do ta pëlqesh. E di shumë mirë që ke punuar fort dhe s'ke pasur kur mundësinë ta realizosh vetë. Lutem, do ta lexosh pak zarfin. Zemrën nuk e kanë të fort fakt zemrën, no? Por prapë se prapë në të momente zemra pëlqet. Ullë të mbarë, për në ullë. Allahu është për bleftë. Për besimtarët ne e dim që nuk ka dhurat më të madhe se një udhtim në vendet e shenjta, një umre, një lutje e pranuar, qoftë ajo në Ramazan ose pas Ramazani, sepse është ai udhtimi për shpirtin që ne që e kemi provuar e dim. Ti nuk je më dimension tokë, ti je një dimension, je me Zotin tënd në lutjet e tua për të përqasur ndaj një mirësie të pafundme. Dhe moza zonja e meriton sepse ka vlera të veçanta, kuptohet nuk e ka pas të mundshme që të shkojë. Por, si shtam, Zoti e krijoi njeriu, Ademin edhe pasardhësit edhe neve dhe derisa çkatrohet kjo tokë për të bërë vepra të mira. Dhe ti japësh i lajm të mirë, Zoti ja shpërblej Fatmës edhe vajzave që ja dhanë atë lajm aq bukur dhe ato sy me lot që shprehu moza mjaftojnë për gjithçka, Zoti ju shpërbleft. Të rikthehemi pak tek pjesa që ishte me Iblisin. Ne dim, dhe më thonë që Iblisin e mallkoi Zotin nga që bërë gabimin e mendimadhësisë dhe nuk e përul Ademit në shenjë respekti. Por nga ana tjetër, ne dim veç që engjëjt, që janë krijesa të Zotit, janë krijesa të cilat janë projektuar në atë mënyrë që mos të bëjnë gabime. Por në momentin që Zoti tha që do krijoj Ademin, engjëjt bën një pyetje që ishte pak, domethënë, duket sikur ata bën një gabim, ndoshta? Jo, nuk është e vërtetë që kanë bërë një pyetje. Pyetja e tyre ishte, i tha Zoti Gjithësisë do krijoj një krijesë. Dhe ato i thanë na e trego. Zoti s'ka nevojë që të ndodhim që ta tregoj dhe ja tregoj si panoram çfarë lloj krijese ishte dhe çfarë do bënte në tokë. Mbasi ja tregoj dhe ato pan gjëra dhe shumë të mira, që ishin profetët, pejgamberët, njerëzit e mirë, njerëzit e ndershëm, punë mirë. Po si ishte vetëm kjo? Në të njëjtën kohë, Zoti i shpalosi atyre dhe ato panë që do kishte edhe kriminel, do kishte edhe vrasje, do kishte edhe krime nga më të ndryshme, do kishte padrejtësi. Dhe engjët, jo se bën gabim, po engjët kanë një problem. Duke qenë se janë vetëm të mirë, nuk e kuptojnë do të keqen. Dhe i drejtohen Zotit Gjithësisë dhe i thojnë, atë që po thot Abduj, po Zot, po ç'është kjo krije si do krijosh, se paska prej këtyre, që derdhin gjaqe të pafajshme, dhe bëjnë padrejtësi, edhe bëjnë krime. Interesant për këtë është që Zoti Gjithësisë nuk i ka kthyer përgjigje. Do thoni pse Zoti nuk i ktheu përgjigje? Se po t'ju përgjigjte në atë rast, engjëjt do e kuptonin. Kjo është një mësim për ne. Entela që nga herë dikush të bën një pyetje, po nuk e ka në këtë fushë, ai mund të jetë profesor, doktor në një fushë tjetër, po për këtë çështje që ai ka pyet, nuk e kupton dot përçastin, mos ja jep përgjigjen. Leje sepse jeta është mësuesi më i madh. Dhe Zoti Gjithësisë i tha, unë di atë që ju nuk dini. Kur filloi pastaj jeta dhe filloi erdhi njeriu i parë dhe erdhën njerëzit, erdhën pejgamberët, erdhën njerëzit e mirë
Çfarë pa në engjët i gjë që i bori përshtypje? Engjët nga që janë vetëm të mirë, nuk e njohin të keqen. Por, ato mësun një gjë me njeriun, që nuk do kuptohet vlera shëndetit as një herëm qofse është smundja. Nuk do të kuptohet vlera jetës në qofse nuk është vdekja. Nuk do të kuptohet as një herë vlera asaj që është e bardh në qofse është e zeza. Dhe ato me të vërtet Zoti kishte lënë që të kishte njerëz që bëshin edhe krime dhe probleme, por duke bërë këto veprime do të duket vlera atyre që ishin pejgamberë dhe njerëzit e mirë që bënin gjëra të mira, dhe duhet të jetë e keqja që të kuptohet vlera e asaj që është e mirë, dhe ato pastaj thonë Zot, me të vërtet ti din gjithçka dhe ne dim vetëm atë që ti na mësove. Kështu që në këtë dimension. Ne pastaj ne jemi te Ademi alayhis salam i vendosur në xhenet, të cilit i bëhet një dhuratë e jashtëzakonshme. Si themi, një mirë domosdoshme. Ne e themi një mirë e domosdoshme, po ka njerëz Zot na fal që thonë një keqe domosdoshme. Jo, po nuk jemi nga ajo kategori. Ato, jo, s'bëhet fjalë që jo, se do ta shpjegojmë, po ka njerëz, edhe kjo është i padrejtësi e madhe. Kush është dhurata që Zoti i bëri Ademit që nuk i mjafton te xheneti, po mos ta kishte atë? Dhurata që Zoti gjithësisë mbasi e dërgoi Ademin në xhenet, i kishte gjithat mirat. Nuk i mungonte asgjë. I bëri dhuratë sepse duhet ta plotësonte edhe xhenetin ajo. Edhe është krim i madh thosh që është e keqja e domosdoshme. Kështu siç ndoshta e thonë me shaka, për një pjesë mund ta kenë dhe bindje. I dhuroi Hawan bashortën e vet. Mbasi Ademi ishte duke fjetur në xhenet, mbasi zgjohet shef një krijesë jashtëzakonisht e bukur. Dhe i thot kush je? Thot ajo un jam Hawa. Un jam bashortja jote. Thot Ademi alayhis salam, tani mu plotësuan mirësitë e xhenetit. Dhe koncepti Islam është që njeriu është i formuar vetë, mund tjetë kush do, po që të bëhet i plot, a i ka nevoj që të ketë dhe bashkorte në kra, dhe ato të dy përbëjnë familjen dhurata më e madhe që Zoti gjithësisë i dha njerëzimit. Tani, me këtë të mirë të madhe, unë besoj të mbyllim me misionin e parë të këti Ramazani, për të ndjekur në ciklet e tjera histori dhe peripeci që Ademi... Po jemi në temë të bukur, se i bjen që të flasim për herën e ardhshme ne do ta nisim me Havan edhe me Ademin alayhis salam. Unë mendoj ta mbyllim këtë minutazh të këtij emisioni të sotëm, duke uruar gjithë agjëruesve agjërim të pranuar, agjërim të lehtë, duke në radhë të parë dy bashk biseduesve të këtij emisioni të jashtëzakonshëm, historitë e profetëve në Kur'an, të cilat janë rrëfim edhe mësim për gjithë njerëzimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Love.